E diela e dytë e periudhës së triodit për besimtarët e krishterë ortodoks quhet e diela e djalit Plagprishës. Pjesa e sot në ungjillit sipas Lukait sjell në vëmendjen e besimtarve rëndësinë dhe shenjtërinë e familjes mbi çdo gjë tjetër. Parabolia që lexohet sot në Kishë tregon marrëdhënien e një babai me dy djemtë e tij. Më I vogli I kërkon tatit pjesën e tij të pasurisë dhe largohet nga familja për një jetë më të mirë. Por ajo që mendoi se do të sillte liri dhe gëzim I solli të kundërtën. Pasi shpërdoroi të gjithë pasurinë që I dha ati, përfundoi duke ngrënë ushqimin e derrave. I penduar thellësisht, vendosi të kthehet në shtëpi. Ndërsa djali I madh ishte I mirë, I urt, punëtor dhe pa fjalë. Një djalë të tillë kushdo do të donte ta kishte të tin. Por kur mori vesh se vëllai I vogël ishte kthyer dhe po bëhej fest, u revoltua dhe nuk donte të hynte në shtëpi. Nga ana tjetër, Ati tregohet I dhemshur, I dashur, I gatshëm të falë gabimet e bijve të tij. Mesazhi që përcjellë diela e sotme është se Kisha është familja e madhe besimtarëve. Perëndia është ati ynë dhe të gjithë ne, sipas veprave që kryejmë, I ngjajmë djalit të madh ose të vogël. E diela e sotme përçon unikalitetin e institucionit të familjes. Çdo njeri e gjen plotësinë e qenies së tij pranë gjirit të familjes. Ajo është e shenjtë dhe duhet trajtuar si e tillë.